Një aksident ka ndodhur mes ditën e të diellës në lagjen Lirigero në Fier. Një automjet ka përplasur një qytetar I cili ka qenë duke udhëtuar me biçikletë. Si pasojë përplasjes, I dëmtuari ka marrë lëndime në trup dhe është dërguar me urgjencë drejt spitalit rajonal të Fierit, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe jashtë rrezikut për jetën. Në vend ngjarje kanë bërritur menjëherë forcat e policisë dhe grupi hetimor, I cili po kryen të gjitha veprimet për të përcaktuar shkaqet e këtij aksidenti.